Të ndëruar shikues, mëngjesi i sotëm ka nisur disi më i freskët dhe me vranësira të pjesshme në dukje, por si do të jenë temperaturat dhe a presim rreshtje shiu, na e thot meteorologja jon Tanja Porja. Mirëmëngjes dhe mirë se vjen Tanja. Si e kemi motin për orët në vim? Mirëmëngjes Alba, mirëmëngjes shikues dhe të audiencës. Ne ashtu sikundër kishim thënë, presim një përkeqësim të kushteve të motit, jo ndonjë gjë shumë e madhe në fakt, pasi në zonat perëndimore edhe gjatë paraditës së sotme vijon moti i kthjellët me vranësira të lehta dhe kalimtare. Vranësirat janë të dukshme që nga mbrëmë në fakt në të gjithë shtrinjen lindore të territorit. Presim që sot në mesditë, rreth orës pas orës 12 dhe në vijim të kemi fuqizim të vranësirave në të gjithë territorin shqiptar, sikundër presim rebesha fat shkurtra të shiut në veri dhe verilindje, ndërsa pjesa tjetër e territorit do të mbetet me vranësira të dukshme për pareshje. Kjo situatë deri vonë në mbrëmje ku presim një kthjellim të motit sërish, i cili vjen dhe pjesën e parë të ditës së nesërme. Sërish e një dhe i sëri për ditën e premte ku kemi zhvillim të vranësirave në mesditë dhe pasdite dhe rreshje të pakta dhe përkohshme në veri dhe në verilindje, por gjatë së premtes kemi dhe një pjesë të mirë të veriut dhe jo vetëm skaj verior dhe verilindja, ndërsa e shtuna, e diela dhe e hëna mbeten pak a shumë në të njëjtat kushte ku kemi vranësira të herpashershme, kthjellime të shkurtra dhe prezencë të rreshjeve thuasi në të gjithë territorin shqiptar. Ajo çfarë vlen të theksohet, nuk priten sasi të mëdha të rreshjeve nga sot deri të dielën. Rreshjet janë të përqendruar kryesisht në veri dhe në verilindje dhe janë të përkohshme edhe pse të herpashershme, ndërsa kemi rënje të ndjeshme të vlerave termike. Rënja ka qenë lehtë gjatë ditës së sotme në pjesë më të madhe të territorit, është ndier rënja kryesisht në veri dhe verilindje, ndërsa sot në mesditë kemi të paktën 3 gradë rënje të vlerave termike. Kjo rënje do të ndihet pas orës së 2 të mesditës dhe në vijim Alba kemi këtë rënje të vlerave termike, zbret maksimumi në 28 me shumë rezerva, do thosha kryesisht te Pelena dhe Gjirokastra, ndërsa pjesa tjetër jo më shumë se 26 gradë Celsius. Rënja do të vijojë për të gjitha ditët që do të kemi të premten edhe gjatë fundjavës, presim diku ke 24-25, edhe fillimjava tjetër që përkon me 2 ditët e fundit të muajit, vijon me rënje dhe me prezencë të vranësirave dhe rreshjeve. Ajo çfarë vlen të theksohet është se rënja e temperaturave gjatë mëngjesit, edhe nesër dhe pas nesër nuk është shumë e ndjeshme. Vetëm ditën e diel, të hënën dhe të martën kemi një rënje të ndjeshme. Do thosha, do ndihet moti i freskët në të gjithë territorin shqiptar, do na duhet sërish të veshim xhaketat Alba. Tanja Porja, faleminderit për informacionet e sakta dhe të detajuara të çdo mëngjesi nga studio editarit.